Këtyre dite kryefjalë mbetet tensioni midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Iranit, jo vetëm mbi këtë çështje, por edhe zhvillime të tjera ndërkombëtare. Me kënaqësi do t'i bashkëbisedoj me zonjën Virginia Sotiri. Faleminderit që erdhe. Kënaqësia ime, faleminderit. Kënaqësi. Unë pak më parë përcolla shqetësimin e ambasadës indiane për atë që po ndodh në Iran, i bën thirrje qytetarëve që nuk janë pak, në fakt, të largohen menjëherë. Është një sinjal i qartë se do të ndodhë një sulm, ju si e shikoni? Sigurisht, është një sinjal mobilizimi, duhet thënë, nga disa vende, ashtu sikurse dëgjuam lajmet dhe nga Amerika, ambasada amerikane, e cila i bënte thirrje pikërisht të gjithë shtetasve amerikan për t'u larguar, është në të njëjtën linjë edhe thirrja që vjen tashmë nga India, pikërisht në valën e të gjithë atij mobilizimit apo shtimit të aktivitetit ushtarak rreth e qark Iranit, duhet thënë. Dhe kjo nuk vihet re vetëm në territorin apo në kufijtë me Iranin, por edhe i gjithë aktiviteti i shtuar ushtarak në detrat rreth e qark tij, ku patjetër është frika në rritje që një valë më eskaluar e protestave, pra vala e dytë e protestave kundër regjimit të Iranit mund të sjelli dhe një goditje mandej edhe nga vetë SHBA-t. Po, para disa ditësh Benjamin Netanyahu shkoi në Washington edhe nga atje madje pa droje kërkoi që të ndodhë një sulm i tillë, madje t'i vendosen, le themi, vija të kuqe Iranit për sa i përket raketave të cilat kanë qenë problematike gjatë konfliktit 12 ditor. Në ç'pikë është, le themi, tryeza diplomatike, sepse paktën Trump, ndryshe nga që kemi parë më herët, nuk ka folur së fundmi për sulm, por për diçka të mesme. Trumpi në fakt duket qartë që mbas të gjithë kërcënimeve për të sulmuar Iranin, duket që është tërhequr dhe ka një hap pas pikërisht për frikën e një përshkallëzimi të një sulmi rajonal në këto momente. Pasi edhe kundër sulmi apo kërcënimi që vjen nga Irani është pikërisht frika më e madhe e asaj që përfaqëson edhe vetë ngushtica e Hormuzit, e cila do të jetë edhe mbyllja, le themi, e tregtisë apo e kalimit të hidrokarbureve dhe të petrolit në nivel global mbi 20%, le themi. Nga ana tjetër kemi dhe një frikë gjithashtu nga ana e SHBA-s për një kundërsulm të Iranit nëpërmjet proxy-s të tij tashmë në rajon, i cili është ende aktiv dhe jo i dekurajuar, që në këtë rast janë Houthis në Jemen poshtë. Unë e shoh si një moment ku Trumpi po përpiqet të, le themi, të lexoj kartat e tij në tavolinë, prandaj dhe duket që këto diskutimet apo negociatat e fundit nuk kanë patur një progres, edhe pse e pam që presidenti iranian foli për një potencial ose për një approach më progresiv të këtyre negociatave. Megjithatë, për sa kohë i gjithë ngërçi është pikërisht në zhvillimin e programit bërthamor të Iranit, nuk shoh ndonjë hapësirë për të patur progres i lirë. Duhet kemi parasysh që nëse do të bëjmë një paralelizëm për shembull me fatin e Ukrainës, në momentin që Ukraina hoqi dorë nga gjithë programi i saj bërthamor në 94-ën, edhe me memorandumin e Budapestit, në fakt ishte momenti ku Ukraina lëshoi të gjitha kartat e saj apo garancitë e saj për sigurinë jo vetëm në rajon, por edhe si një kundërbalans me Rusinë. Dhe këtë Irani e ka kuptuar mirë, po thonë? Irani e ka kuptuar mjaft mirë dhe patjetër është afër mendjes që nëse Irani do të lëshoj pe dhe do të bëhet palë e kërkesave të SHBA-s për t'i dhënë fund një herë e mirë programit të tij bërthamor, di që fati që do ndiqet ndoshta mund të jetë dhe më i egër se ai i Ukrainës, ku ashtu sikurse ju e përmendët një Izrael që është i zëshëm dhe insiston pikërisht në këtë sulm, do të jetë fundi jo vetëm i atij regjimit të Khameneit, por i të gjithë, le të themi, rolit edhe faktorit të Iranit në atë rajon. Po, Eugenia, tani SHBA-t kanë frikën e bazave ushtarake apo kanë frikën e Izraelit, që të jemi paksa të qartë? Unë do të thoja që nuk e shoh frikën e Izraelit më tepër se sa shoh një përpjekje të Trumpit tashmë me të gjithë doktrinën e re Donroe, e cila është një doktrinë qartësisht realiste, është një përpjekje e Trumpit dhe e SHBA-ve tashmë për të rikonfirmuar dhe për të rimarrë dhe njëherë zotërimin e plotë të bazave të tyre ushtarake në Lindjen e Mesme. Me tërheqjen nga Afganistani, SHBA-t në mënyrë absurde, do thoja unë, Dhe aspak vizionare hoqën dorë edhe nga baza e Bagramit në Afganistan, për shembull, dhe një sërë tërheqjesh që kanë ndodhur në atë rajon e kanë bërë që në disa rajone të hiqej, në disa vende të hiqej dorë, ose në disa vende të tjera të ulej ndikimi i SHBA-së dhe tashmë me Trumpin kemi një përpjekje të re për të konfirmuar dhe një herë rolin dhe praninë e SHBA-ve në atë rajon, i cili patjetër është për një sërë arsyesh, jo vetëm bazat ushtarake, por edhe të gjithë, le themi, të mirat materiale që nxirren nga ai rajon. Të flisnim pak edhe për rolin e Turqisë. Në gjykimin tënd, efikas deri tani? Unë e shoh Turqinë një aktor me një strategji të qartë dhe tepër me një avantazh strategjik në atë rajon. Nëse kemi patur dhe kemi parë gjithmonë këtë, le themi, luftën e ftohtë apo luftën e pazëshme mes Arabisë Saudite dhe Iranit për hegjemoninë e islamizmit, le themi, në atë rajon, mbi të gjitha për atë çka këto dy vende përfshijnë edhe nënkuptojnë për rajonin e Lindjes Mesme, Turqia gjithmonë ka qenë një aktor i cili i ka menduar gjithmonë mirë lëvizjet politike. Nga njëra anë kemi një Turqi e cila është zëshëm kundër Izraelit, genocidit, spastrimit etnik, por nga ana tjetër një Turqi e cila nuk e ka ndaluar tregtinë me Izraelin dhe për më tepër edhe për mineralet kritike. Në të kundërt kemi një Turqi e cila është e investuar fuqishëm për të ruajtur stabilitetin rajonal, pikërisht për valën e emigracionit që nënkupton kjo shpërbërja e Iranit me kurdët në Siri, kurdët në Iran, Irak, pra kemi një valë të tillë e cila mund të kthehet në një pranverë arabe të dytë, në një efekt spillover deri mandej me Egjiptin dhe Libinë, ku Turqia në këtë pikë të tretë do të thoja unë, po përpiqet që të ketë një sy nga Lindja e Mesme, por nga ana tjetër të ruajë dhe stabilitetin, por dhe të shkurajojë, le të themi, influencën ruso-kineze në Afrikë. Dhe në këtë kuptim e shikoj që Turqia është një aktor dhe një partner tepër i rëndësishëm i Shteteve Bashkuara të Amerikës tashmë, ku me jetëgjatësinë sa më të gjatë të Erdogan, mund të themi që edhe e gjithë politika e jashtme e SHBA-s në atë rajon është edhe më e konsoliduar dhe më e mbrojtur. Qartë, në zhvillimet të rëndësishme të javës që shkoi ishte edhe takimi i Bordit të Paqes. Shqipëria, Kosova, prezent atje, u bë një parantezë e asaj që pritet të ndodhë, projekte të konsoliduara për sa i përket rindërtimit Gazës, por ama Të shumtë janë ata, njëkohësisht, Juxhina, që mendojnë se është një projekt që mbivendos OKB-në apo krijon një lloj konflikti. Të tjerë thonë nuk është aspak kështu. Bordi i Paqes është një projekt vërtet iniciuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por që në thelb të tij është operacional dhe ka efikasitet, ndryshe nga OKB-ja që e di më mirë se unë, ka burokracitë e veta edhe ndoshta jo gjithmonë është efikase në kohën e duhur. Tani, për ty, me aq sa ke parë, si është kristalizuar Bordi i Paqes? Unë do ta ndaja në dy momente këtë të gjithë krijimin, le të themi, të Bordit të Paqes. Në fillim u mandatua dhe iu dha ajo drita jeshile nga një rezolutë e OKB-së, e cila u mbështet në planin 20 pikësh të Trumpin për, le të themi, armëpushimin, rindërtimin e Gazës dhe mandej me të gjithë rindërtimin e shtetit të Palestinës. Deri në këto momente, Bordi i Paqes të bën kuptim dhe nuk është një organizëm i cili i mbivendoset OKB-së në këtë moment. Megjithatë, duke patur parasysh edhe atë çka flitet tashmë, por që është shumë shumë e paqartë dhe e pakristalizuar kartën e Bordit të Paqes ku le të themi zgjerimi i qëllimit dhe i objektivave të tyre shkon përtej Gazës dhe Palestinës, këtu ka pikëpyetje të mëdha dhe unë mm. gjithashtu bëj pjesë tek tek ky grup i analistëve që e shikojnë me një pikë me një dyshim dhe pak me kriticizëm Bordin e Paqes. Duhet kemi parasysh që i gjithë koncepti i paqeruajtjes dhe vendosjes së paqes, pra peace building edhe peacekeeping, janë ndërtuar pikërisht në atë konceptin përgjegjësia për të mbrojtur, e cila është një koncept apo doktrinë që rrjedh nga vetë OKB-ja, pra nga vetë Asambleja e Kombeve të Bashkuara e të tjerë dhe ky organizmi i të gjitha shteteve. Në këtë moment, Bordi i Paqes, i cili në vetvete, në mënyrën se si është krijuar, nuk i lë rol, le të themi, as transparencës, as një mekanizmi check and balance, pra të kemi veto, të kemi vota nga anëtarë, por kemi leadershipin autoritar të përjetshëm deri në vdekje në figurën e Trumpit, këtu të lë të dyshosh dhe të ngre pikëpyetje nëse kemi të bëjmë me një projekt rindërtimi të Gazës apo me atë projektin që u mor aq në mënyrë qesharake të rindërtimit apo të kthimit të rivierës të Gazës nga disa. Dhe këtu pastaj mund të futemi dhe në analizë dhe vetë duke patur parasysh briefingun që bëri dhe Jared Kushner për se si do të rindërtohet Gaza dhe të jepte përshtypjen të një riviere e cila të gjitha këto të mira materiale do të ndaheshin mes Izraelit dhe SHBA-s dhe jo vetë Palestinës si subjekt i së drejtës ndërkombëtare. Në këtë sens unë mendoj që edhe gjithë ky entuziazmi i këtyre vendeve të vogla, të cilat përpiqen ta shesin si një arritje pjesëmarrje në këtë aleancë apo mekanizëm, në fakt për mua është aq sa qesharake dhe patetike, do të veçoja Kosovën e cila ka atë obligimin moral në këtë rast për të, le të themi, për të shpërblyer SHBA-të si krijuesin e shtetit Kosovës, por për pjesën tjetër do të thoja kemi vende autoritare, vende arabe, vende muslimane, të cilat duken sikur as vetë nuk e din se për çfarë është ky Bordi i Paqes dhe si do të funksionojë mandej, edhe pse kemi hartën tashmë të ndarjes së zonave me zonave të forcës së stabilizimit, e cila ku do të marrë pjesë dhe Kosova, Shqipëria me forcë të armatosur, pra me trupa. Qartë. Patjetër, mirënjohje për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket asaj që ka ndodhur, ndërhyrjes së tyre në Kosovë, por edhe marrëdhëniet e Shqipërisë kanë qenë gjithmonë shumë mira. Po përtej kësaj duhet të kuptojmë që ky është një projekt jo i Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo jo, është një projekt i Donald Trump. Apo janë të ndërthurura bashkë? Patjetër që janë të ndërthurura. Për aq kohë sa ka një mandat. Pikërisht. Po më tej ç'bëhet? Nuk e shiko problemin te mandati i Trumpit për sa kohë është apo jo president. Për faktin që ai vetë leadershipin e tij e ka bërë të tillë që edhe në momentin kur ai nuk do të jetë më president, do të vazhdojë leadershipi. Pra është më tepër leadershipi i akorduar tek individi se sa tek përfaqësuesi i shtetit. Ndryshe nga i gjitha ai diskutimi i madh që ne bënim në fillimin e daljes së ftesës, që në fakt është ftesë për shtetet dhe jo për leadershipin. Pra, ka një lloj kontradikte, ka një lloj pikërisht. Megjithatë, këtu është edhe problematika më e madhe e Bordit të Paqes që në momentin ku ndryshe nga OKB-ja e cila kemi një bashkësi shtetesh që janë subjekti së drejtës ndërkombëtare dhe mandej dhe llogaridhënia është e tillë, është institucionale, është legjitime, në termat e Bordit të Paqes, jam e bindur që askush nga vendet, 5 vendet anëtare të Këshillit të Sigurisë në OKB, nuk do ta lejojnë që Bordi i Paqes të ketë një mandat, le të themi, a priori në duart e Trumpit, në momentin që Trumpi nuk do të jetë më president. Por do të duan që çdo gjë, çdo vendim të kalojë nëpërmjet rezolutave të OKB-s. Mund ta bëjnë këtë? Pra është mekanizmi edhe për ta bllokuar ndoshta? Mendoj që po, është mekanizmi sepse ashtu sikurse po e shpjegoja edhe më parë, e gjithë doktrina e përgjegjësisë për të mbrojtur apo për të ndërhyrë për shkaqe humanitare, për mbrojtjen e humanizmit dhe popullsive, është ngritur pikërisht nga OKB-ja vetë dhe kjo bëhet e mundur vetëm nëpërmjet rezolutave të OKB, siç mund të kujtojmë këtu edhe rezolutën për Kosovën, e cila mandatoi forcat paqeruajtëse shumë komshe për të ndërhyrë dhe për të patur mandatet e tyre aty. Qartë. Juxhina, të ka kuriozuar dosja Epstein, ka qenë e pashmangshme që të mos ekspozohemi kundrejt fakteve, dosjeve, elementëve të asaj që ka ndodhur. Ka përfshirë shumë shtete, po ma do mendja që biem dakord kur themi më e penalizuara, më e dëmtuara ka qenë Britania e Madhe, me Prince Andrew, i cili u arrestua, po gjykohet, po hetohet në gjendje të lirë. Të një qëndrim tëndin, për gjithçka, për dosjen, por edhe për atë që prodhoi në Britani. Është shumë interesante të kuptohet se si dosja, vetë dosja Epstein, nga një dosje e një individi, kaloi dhe mori këto përmasa kaq të mëdhaja, ku tashmë nuk bëhet fjalë vetëm për liderë politikë, por bëhet fjalë edhe për autoritete klasike të rëndësishme të globit, siç është edhe monarkia në këtë raste. Goditja që merr monarkia në këtë moment, mund të themi është në të njëjtat nivele me atë çka mori përpara 600 vjetësh, ku kemi edhe, le të themi, ekzekutimin e vrasjes me heqjen e kokës së ish Prince Charles të parë. Do të thoja që në këto momente akuza më e madhe është ajo për tradhti kombëtare, pasi vetë edhe implikimet e Andrew nuk kanë të bëjnë më tepër me këtë shkëmbimin e informacioneve kaq bazike, po ka të bëjë pikërisht dhe këtu kthehemi edhe një herë te rëndësia e këtyre forcave të stabilizimit, të cilat nuk duhet të jenë në duart e individëve, që bëhet fjalë për në Afganistan, pikërisht në provincën e cila menaxhoi dhe kontrolloi për rindërtimin e Afganistanit gjatë 2010-ës, gjatë viteve, fund viteve 2000, ku patjetër në ato momente ishte po aq forca Partia Laburiste dhe pikëpyetjet mandej shkojnë përtej Andrew, por shkojnë në të gjithë partinë, ku kemi parë edhe ambasadorin që tërhiqet dhe pikëpyetjet më të mëdha që ngrihen nëse kjo do të ketë një lloj efekti domino në disa politikanë të Partisë Laburiste, apo do të jetë fundi, le të themi, i vetë partisë në pushtet, pikërisht nga këto skandale. Nga ana tjetër, mendoj që për sa kohë nuk ka funksionuar jo vetëm leadershipi politik apo strukturat qeveritare, por implikimi mandej edhe i strukturave të inteligjencës, si asaj të Britanisë së Madhe, MI6 apo MI5, të bën të kuptosh që në fakt Epstein nuk ishte më një individ, por ishte një strukturë dhe një rrjet inteligjence në duart e shteteve edhe të fuqive më të mëdha, të cilat kanë patur dhe një interes në atë rajon, që patjetër gërshetohet gjithmonë Izraeli me SHBA në çdo moment. Mirë, ka edhe teori cila thonë rrjeti informacionit ka qarkulluar e i ka qenë atje, është depozituar, po ama duke marrë parasysh figurat që janë përfshirë në gjithë të aferë, le themi, gjithë të rrjet, ka qenë e pamundur që dal në sipërfaqe. Ndërkohë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përmbys dikë. Clintonat janë gati për të deponuar, për të treguar versionin e tyre të historisë. Figurat tjera i shikon të përfshira? Për çiftin Clinton është interesante që kanë marrë përsipër të dalin dhe të kenë një lloj përgjegjësie politike, por edhe karshi atyre që i kanë votuar dhe i kanë besuar gjatë gjithë këtyre viteve. Megjithatë, nuk mendoj që do të ketë një lloj efekti mbi ta për vetë atë çka Clinton, familja Clinton përfaqëson jo vetëm për Amerikën, por edhe për politikën botërore. Duket që Trumpi po e mban fort veten e tij në këtë aferë, le themi, dhe në këtë debatin publik që është tashmë në Amerikë dhe nuk mendoj që do të kemi, le të themi, në këto nivele kaq të larta, edhe pse një sërë emrash janë bërë publike, Clinton, nga ana tjetër kemi dhe Tony Blair, sikurse e thash, me gjithë Partinë Laburiste dhe përfshirjen e tij. Kështu që nuk mendoj që çfarëdo lloj gjë që do dali tani do të jetë më çudi. Duket qartë që ato emra janë folur dhe tashmë janë bërë normale. Asgjë. Po fakti që është bërë kaq e bujshme tani, ka diçka për të fshehur? Po hidhet tym? Kemi parë disa lloj teorish. Një teori që duan ta lidhin me Rusin, a thua sikur fakti që është me Rusin na bën ne më të mirë apo e bën Perëndimin dhe SHBA-t më të mirë, dhe ky është një absurd i kujtdo qoftë agjencie inteligjence, janë po aq të inkriminuar, qofshin këta rus, izraelit apo të vetë SHBA-ve. Nga ana tjetër, mendoj që vetë përfshirja e këtyre figurave e bën të tillë që vëmendja tashmë të hiki pikërisht nga ato hot. pointet apo flash pointet më të mëdhaja të konflikteve Irani apo Lindja e Mesme në tërësi, por po aq edhe Amerika Latine. U fol në fillim që u bë, u hap edhe kjo dosja apo 3000 faqet e dokumentave, pikërisht për të tërhequr vëmendjen e Trumpit drejt Iranit dhe në momentin që Irani nuk godit, atëherë u përdor si shantazh. Këto janë të gjitha teori, do të thoja unë, pasi dosjet janë në Departamentin e Drejtësisë tashmë dhe është një çështje proceduriale ku duhet mbajtur gjithmonë në konsideratë fakti që i gjithë ai konstruktivizmi apo i gjithë ai ndërtimi i vlerave perëndimore tashmë ka marrë goditjen finale nga kjo dosje dhe kjo nuk mund të shpëtohet më. Ndaj çfarëdo lloj dokumenti që tashmë del, nuk mund të kamuflohet më perëndimi si shpëtimtari i botës apo ai polici i mirë. Qartë. Gjergjina, faleminderit. Faleminderit ju. Mesi. Shkëputemi edhe një herë për fare pak. Zhvillimet më të fundit përtej kufijve, prapaskenat në arenën ndërkombëtare, në vetëm 5 minuta.